Partia Demokratike në mbredhjen e parë të saj në kuadër të sesionit të ri parlamentar dhe politik në vend, kanë nxjerrë një udhëzim të rëndësishëm i cili është përcjell secilës deg në vendin tonë. Në udhëzimin e mbritur edhe në Partinë Demokratike të Vlorës, të nxjerrë nga sekretari i përgjithshëm Flamur Noka, bëhet e ditur se drejtuesit lokal të degve duhet të bëjnë gjithçka që është e mundur për të afruar çdo zë opozitar rreth Partisë Demokratike, në mënyrë që fronti ndaj së keqes të jetë sa më i plotë dhe gjithëpërfshirës. Pashtu nënvizohet se në kuadrin e bashkimit të çdo energjie pozitive, ky udhëzim është edhe për afrimin dhe koptimin e strukturave të Partisë Demokratike, të atyre që kanë qenë në strukturat paralele, duke ju referuar për krahasve që ikën me lulëzim bashën. Në udhëzim, Noka kërkon që të gjithë drejtuesit politik duhet të punojnë për bashkimin e strukturave, pashtu edhe të evidentojnë të gjithë personat me influencë në zonat e tyre për t'i afruar ata me Partinë Demokratike. Veçanërisht në situatën pas kthimit të flamurit dhe simboleve të Partisë Demokratike në shtëpinë e përbashkët të demokratëve, nuk ka më asnjë pengesë që demokratët e angazhuar politikisht deri dje në strukturat paralele, pavarësisht diferencës së opinioneve apo qëndrimeve për çështje të brendshme të familjes së demokrate, të inkorporohen në strukturat ekzistuese të degve sipas këtij modeli, thuhet në udhëzim. Antarët e kryesisë të strukturës paralele do të koptohen në degën përkatëse, përsëri si antar kryesie. Drejtuesit e grup seksioneve në seksione do të inkorporohen sipas rastit në kryesinë e grup seksioneve dhe seksioneve. Bashkimi çdo drejtuesi apo antarit i strukturave paralele me strukturat aktuale duhet të jetë një prioritet absolut, thuhet në udhëzim. Ky bashkim duhet të shoqërohet me një frymë gjithëpërfshirëse si rruga e vetme për të maksimalizuar energjitë në përballje me atë që Partia Demokratike e cilëson si narkoregjim. Duhet patjetër që drejtuesit politik në bashkëpunim me kryetarët e degve dhe kryesitë e degve të Partisë Demokratike të kryojnë kushte dhe frymën e këtij bashkimi dhe koptimin në strukturat demokrate. Ky model siguron koherencën dhe ofron garanci në kontributin në parti dhe respektin për çdo demokrat angazhuar në strukturat tona, thuhet në udhëzimin e Partisë Demokratike të firmosur nga Flamur Noka. Ky i fundit në mbledhjen e kryesisë tha se deputetët do të jenë në zonat e tyre, duke nisur nga kjo javë për të punuar me qytetarët dhe duke kontaktuar demokratët për të ringritur dhe rimobilizuar të gjitha strukturat e partisë. Të gjithë antarët e kryesisë, të gjithë antarët e Këshillit Kombëtar, të gjithë drejtuesit, deputetët do të jenë pranë zonave tyre në terren për të punuar, kontaktuar me qytetarët, kontaktuar me demokratët për të ngjallur dhe ringritur, për të mobilizuar dhe energjizuar çdo strukturë tonën me synim përballjen protest të vazhdueshme që të arrijmë kërkesën dhe objektivin që ne kemi vendosur qeveri teknike. Për datën do të kemi një mbledhje tjetër që do ta njoftojmë, pasi do ta analizojmë datën e fillimit të kësaj vale protestash të pandalshme deri në arritjet e objektivit.